Për kush zgudzon këti umeti dhe pjestarëve të saj, mi e thonë ekstremista. Ekstremist që ka është, dikush që është i te i skajshëm, Muhammed a.s. ka thonë, hereken më të në të unë, hereken më të në të unë, hereken më të në të unë. Jenë bahela që jenë shkatru ekstremistat, jenë shkatru ekstremistat dhe jenë shkatru ekstremistat, ata cilët e të prejnë fejnë e tyne. Çdo sen që të prot është ekstremizëm. Të bëjsh dhunë ndaj dytit, është ekstremizëm. Pandaj ekstremistat duhet me dalë jashtë. Me për kush është ekstremist, që ai që më ndalën shkollë, qikën time, me qenë me shami, është ekstremist, jashtë. Që ai që më ndalën sim besimin në për shkollë, është ekstremist, jashtë. Që ai që më shanë mjekën, sunetin e pejgamberit a.s. është ekstremist, jashtë. Që ai që i shanë veshën e Resulullah s.a.s. qoftë edhe shkurtimi pantollave, shamin e motrave tona, peqen e muslimaneve, është ekstremist, jashtë. Që ata katolikët dhe islamofobët të cilët na e shajnë këtë din, na e shajnë pejgamberin, janë ekstremista, jashtë. Këta janë ekstremista. E 12 vjetë mas luftës, kena me o pa shërën, kena me o pa shërën, kena me o pa shërën, na për ditë shohim shërë tyne. 25 kg heroin vinë trumit e dreqit i binë në Kosovë, zehen për policisë së Kosovës, asë një sash me mjekër dhe namazdi kush nuk thot ja u pa më shërën. Na për ditë kemi punë me që qësi. Hapin e shpive publike se kanë bo njësë me mjeka dhe gjamis, për e kanë bo këta qërshis, trumit e dreqit. Korupcionin, të atë përja është pa mjekra e bajnë këtë punë. Vjedhjen, hajnin, mashtrimet, prostitucionin, kamatën. Këto si të muslimanve të ndëru musliman. Pa dhe kërkush nuk mundet me i thonë, ekstremist muslimanve po qoftë edhe ministri i punëve të mrençme, i cili ka dështu me zhjith problemin veri të Kosovës, për shkak pa aftësisë ti. Atëherë, mos të mashtroje popullin me thonë, na muslimant, jam e të këqyj, këshyre mërë qëtnik të dhe shkijet atjene. Qëre pa aftësinë tënde që s'ke bo asë një punë. Mos largova mendjen e qytetarëve me një vend që kur fa problemi s'ka pasë. Se ky vend gjithë e ka pas shamin, gjithë e ka pas mjekren, ka pas edhe peqe, që një fotografit e mëqme, do të vreni këtë punë, që një fotografit në për kafenet e për izreni që i kemi të mëqme, ku janë një grupi femrave me peqe, me shaminja të shku rrugës për kalo. Që ne? Të kajtë janë ato, të arabisi kanë pagu në atë vakt ato shqiptarë këtë atjene. Janë orë, mi pagu shqiptarë. Gjyshja jeme, jo ma larkë, nona e babës tem ka pas peqe. Dhe është detyru në 48-në, 49-në, kërë ja kanë hekë me zërë peqen, është detyru me darë për letër njëftim pa peqe e kom të kajtë. Dhe marë dikush me thonë se islami tradicional është pashami e me sheshirat Francës në vend fëmis me qenë me hecë, në vend dimijave me qitë miniqat dhe elonkat, kjo është tërbjesëzlëgi dhe rrena maj madhe që ja bëndikush kombit vetë, poplit vetë. Ta janë trahtarët e kombit dhe popullit shqiptarë. Ta janë rëndësanat e këti popullit. Dhe ku i kemi gjyshën e tona? Me babë të adem jasharit, me nantë të adem jasharit, me dimija, me shamija. A e huj është edhe ajo? E Ademi me mjekër, e i huj është aja. E Ismail Qemali me mjekër, e vlezrit Frashri me mjekër, a jenë të huj këta. Mirë po, jënë mësu me po Miloševića dhe Tito, murru si Miloši, Tita e tjerët, e gjagje e në vetë, e të tjerët, jënë mësu edhe kujtojnë se njënë si të ka mjekër, thuj ekstremist këti. E trullan, e trullan. Ekstremizëm është me rajt popullin, me undalu të drejtat e tyne. Ekstremizëm është mos me lënë gjami me ndreqin në Prishtinë. Edhe pse ka nevojë dhe falen njerëz në për rrugë. Që kjo është ekstremizëm dërru në vlasë? Ekstremizëm është me na bombardu për çdo ditë me amoralitet në për fotografi televizione. Me na i qitë veshuna këngëtare që i kanë thonë vetit të cilat e fliqen ekranin dhe familje tona. Dalin dhe kënojnë alalalala atyne. Dhe sa në Londër, dje, jo ma la, dje Lexova, në portal informativ të internetin, Gjurë Shqipe Lexova,
Veç një femën pse o dalë me pak mbulume dhe shumë erotike jo do disa qytetarë, 15 vete, në tërë Londra, 15 vete, jo në nku, se shumë erotike kjo, me njëherë i kanë hek të postera pra autobuzave dy kaqë. Me njëherë! Tu të ne me bëmi thonë, o, na mytët bre shumë erotizëm i një të qitë bre, se kena qika, djeme, grave, fmije, nona, motra. Shka të thëjnë, të na qka të thëjnë, në të konë mërë këqë, mos të konë dro kanalit, hopë shko në Arabi. Se na e kena vendosë me bo zina hane këtë kretë. Me të drejtë se shumice janë qështu. Në autobus po hypi atyne, edhe po mdel mu këngëtarja e vdesh që aty për e shë, shkunde tunde, shkunde tunde, shkunde tunde, edhe ti po du të menaj që qështu në mi hapë sytë, mi zgurdullu, edhe kur i thua ti kondukterit, o, bo se na i shkunde men, o, ti njeri, po të thët, që po të thët, a di që po më thët kondukteri, mu, konkretisht, po më thët mu, o, ti zotni, veç ti e dal me më thonë, zbon, po këtë autobuzi më roka e lip këtane, po kretë rinia tha e lip këta. A një thash qile vlo një klub të rinur, mës bon të këto në kondukteri autobuzit, mas i për rinin të kokësheti. Se në këtë autobuz kanë hypë njerës i kalon të smundit spital në Prishtin, ose ju ka vdek, ose ka hongër në provim, ose i ka ndodhë një keqe, ka mon i lejmë jo të mi, se ka si cili shkunde të tunde, sigur ti këto që jetë i shkund njerës. Dhe kjo dhunë, që nga ekstremizëm, pse një autobus, pse duhet me këqyr një ekran atyne, edhe me trullaf kretë me këqyr ato të cullak hanët atyne, që kjo dhunë. Me po me urshu një ders, ose Kur'an, ho, kiameti të bëjnë autobuzi. Kiametin të bëjnë autobuzi. Në ole mëre, a gjami ju bëha, hupni. Na musliman të shujmë, dhe kjo për ndodhë për shkak neve, na jemi vëma pakic, ma se në ku duhet me forës po folim, po unë gjim kryt, hajpe riboj, se më në korite, në marove, ri, qa po përzijesh. E tu mos fol vllai jam, që çështë ne, që çështë të ndodhin. Prandaj vllai jam, përmisimi kësaj shoqënie bëhet me akide, me besim. Te përfundoj. Nëse nuk ka besim, një shoqëri nuk ka marrë para kërkuaj, thotë pejgamberi sa in lam tastahi fasna ma'shit. Nëse nuk ke turp, po na çka dush. Nëse s'ke turp, çka dush bën? Ka hub marrja, ka hub perdja. Çka doni bëni? Kjo a ditë Resullullah sallallahu alajhi wasallam. Se në ditë kiametit, se cili e pagun. Përmisimi bëhat, kur të ka njëri të të zotit, kur ka akide besim, aj nuk të hin hak, aj nuk të vjedh, aj nuk të mashtran, aj nuk të prek në derin tënë. E masa në me thonë njëri e kom shtinë si djallë temin, të e shëshnu me djallin tem, e ajo ardhë më ka grabit qikën. Kësi tërbjesëzën, a kemi plët, palet, prindit, kush prek femën, është në zina, se të pejame se kush e mërë një femër, pa lejë në kudestarit saj, babes. Një qaj ti është i pavlefshëm, i pavlefshëm, i pavlefshëm. Ska një qaj me të grabitën, e koma me të prekle. Këta kështë që dinini kur të ka besim, e le të zëmë fjallin Allah dhe pejame sëram, që të sohët, se ka mundësi me vjedhë, nuk vjedhë, se thëtë është një zëtë që është të më këqyrë. Së vjedhë, pa besim, nuk ka rahatin këtë shoqni e cila për çdo ditë më tepër është tu degradu. A e pa dje policia, kanë zonë drogën, kanë zonë, edhe qysh kena zonë, a i rastisht e këshin zonë aty në të bagajë i autobuzit e kanë zonë, tash po bëjnë më abet ata, më stuj rastisht, po thuj, inteligenca jonë në ka kalzu neve. Edhe këta i qitën tak në televizor, qysh po bëjnë dalavera ata ne. A i me zë ma keq për ne, qëfar polici kemi. Hem rasisht e zen, hem ren. Mos tuj rasisht, bëdhu inteligenca ka shpionu, e nga ka kalzu njeve. Debek, nga qatë shumë jemi të pënu. Kur gjësë kanë zonë të rriqtash? Një qëllëft që aty për para i qëllën. Nësi qëllëft, ku i zvjer me të këqyr? Ju ka me të mi këqyr, qikat me shamia, djemët me mjekra, namaz dit, në përgjamia, qa po për një? Dhe za poblit i ka me të mi këqyr, oh, hajna jenë këta, hajna jenë, hajna. Po ti, kur të vjenë, bo, la dhe mu pas konë si kuraj, edhe vëne kësha vjedhë veç. Që shtu ishin konë 2000, edhe këshin dash dy pacova me hongër mjaltë. E qysh me hongër se ishko pak si po është, me bishtë hajshin mjaltin. E njoni i kish pas bishtin e këput, shkoj ma qëtë, kur e po që i po është, sëm për më rrinë, i tha këti që kishte e bishtë, që për eshe që për hanë, ha haram ti, ha ha, ha haram. Edhe kjo ish njës me vjedhë, po kur smujti, ha haram, ha ha. Që qështu është edhe mileti. Veti zgjedhe, kërë së mbojmë neve, kërë së nabina, a, hajnë, hajnë, këta janë hajna, edhe po vjedhe.
mu qu edhe me urnu njën i tjetër, mi thonë, o vla jem, që kjo pun që jetë o bo është gabim, që kjo pun duhet mu bo që sisoj e jo kësisoj që farti e duke e bo. Mos e akuzon një musliman që veç hajrin e të ja pa, sa ndihmën janë të jo bo musliman njën i tjetërit, këtëne me antë institucionit zeqatit, sadakatër fitrit, sadakas dhe gjonave tjera, për të rujt, këtë shoqnin, këtë formë, mi po hajnave, hajnat kur si kanë dasht policit? Kur? Hem hajnë, hem me dasht policin, është e pa mundshme se është hajnë. Edhe mos sharja e njerëzve të cilët jenë të bindu ndaj Zotit edhe jenë dietar në ligjet e Zotit. Sharja hoxhallarben, këtë shoqni ka qenë pjesë e komunizmit, shaje hoxhën, shaje basin islame, shaje për kundrazi me fej është bindja ndaj emirit dhe mos përqarja e radhëve të muslimanve, me nejt të bashkum, me njën i tjetrin dhe mos me leju përqarje të zemrave edhe të mendjeve. Dhe gjdo dalje e dikuj, për me përqa këtë shoqni, është prishje e shoqnis. Allah i na rujtë, ja rabi, për prishje zemrës dhe mendjes. Allah i na përmisoft, insha Allah. Allah i përmisoft edhe gjallar dhe prietar ton. Allah i përmisoft prietar ton. Allah i përmisoft policë ton, insha Allah, mos me rajtë. Allah insha Allah i mësën me ponu që shduhet edhe me i këqyrë ku duhet. E jo me bo shpifi, Allah i përmisoft edhe ministrin e punëve të mrençme, edhe kryeministrin që kanë nisë me u përzine për gjamia, mi u kalzu gjamiave dhe hoxhallarve qëfar islami jena ka dëni. Në një shtet laik nuk ka mundësi me i kalzu një kryetar, një kryeministr, një minister, se qësh du të musjel musliman, që i laik ti. Ti musë përzime në gjamis, ti mi kalzu cili o tradicional, cili so tradicional. Tradicional është ajo e cila ka qenë këtë sheku, në këtë popull, 5 sheku, jënë kohën me dimia nonat tona dhe gjyshet tona. Edhe katoliket edhe ortodoksit i kanë pas dimia. Me një qatë si jënë kohën, kur të i popullit?